Në ditën e mësuesve, sekretaria për marrëdhëniet ligjore e grupimit të Sali Berishës thotë se 2 nga 4 shkollat e planifikuara në Ishën për të ndërtuar pas tërmetit të nëntorit nuk janë gati për nxënësit dhe mësuesit. Kur vjen tek arsimi, jo të gjitha urimet i gjejnë të gjithë mësuesit dhe nxënësit në shkollat e tyre këtë 7 mars. Merrni për shembull Ishmin, fshatin e bukur midis Durrësit dhe Krujës. 2 nga 4 shkollat e planifikuara për të rindërtuar pas tërmetit të nëntorit ende nuk janë gati për nxënësit dhe mësuesit e tyre. Nga verifikimi në teren, rezulton se njëra nga shkollat është në pritje të tenderit, ndërsa për shkollën tjetër nuk është dhënë certifikata e pronësisë. Për hysen, kryebashkiake e Durrësit Emirjana Sako ka bërë premtime elektorale, ndërkohë që shkollat e planifikuara sipas saj për të rindërtuar pas tërmetit të nëntorit nuk kanë mikpritur ende nxënës. Në 25 shkur 2022, kandidatja për kryetare e bashkisë Durrësit Emirjana Sako u premtoi banorve investime në njësinë administrative Ishëm. Konkretisht, Sako foli për infrastruktur, ndërtimin e qendrave të reja shëndetësore, shkolla dhe kopshte të reja për banorët. Po, 224 nxënësit dhe 35 fëmijët e kopshtit dhe shkollës Recep Mezini në mungesë të ndërtesës udhtojnë çdo ditë për në Lalës, ku ndodhet shkolla Vat Bushi, e cila është rekonstruktuar përpara se fëmijët të transferohen aty. Jola Hysaj thotë se edhe shëndetësia është në të njëjtën situatë si arsimi në zonën e Ishmit.